Votat e aktivistave edhe votat e qytetarëve. Unë e kam me votu LDK-në këtë jetën, kushdo që t'jetë. E kom thonë haptas edhe tham, haptas. Po, unë nuk muj me të shtu vota tjera. Ato vota tjera duj mi shtu jo, edhe listat e juve. Nëse tash po i kthehem te Agim Veliu, që po më thua e kanë votu dega, e kanë votu antarësia, e sakt, antarësia ka votu degën, dega e ka, i ka bo, që ata pesë emna që janë të PDIF-ës, a janë secili bijnë ma shumë vota se sa Agim Veliu? Jo. Nashta i bijnë njëjtë, po Agim Veliu mundet mi kthy që ato vota të cilat ti ka marrë ty, ai i Çakorrit, ai që pat, që është kryetari i komunës tash, edhe që është... Është e vërtet që... Bulliqi. Ju për që ato vota duj me luftu. Ama vetëm pak, është e vërtet që Agim Veliu një kohë, do më thonë, vazhdimisht ka marrë vota në PDIF, po nuk do të thotë që tani të tutja i mundet mi sjell që ato vota. A do të ishte mirë ta kishte një koordinim që tjetë, do më thonë, me që se ka kontribu, do të ishte mirë, mirë, po që nuk e njeh shumë mirë që ka rrjedh procesin PDIF, po e njeh procesin që rrjedh brenda degve, po flas prej degve, do më thonë, shkosh për mes, po, thjesht do më thonë, po flas në asoj se që shko. Tash, a ka mundësi me qenë Agim?